procesi administratës. Po kur unë shof që Erjon Veliaj, i cili është përgjegjës direkt absolut për aferën 1 miliardshe të thuaja, të senator të Tiranës, sa i shkon 1 miliard, realisht shkon 1 miliard në 30 vite, bën politike dhe skapit, jo që nuk gozhdohet për ato që ka bërë, atër, ky është një goditje të mërësisht të ranë për atë organ. Zoti Bushati, vetëm para 4 ditësh, erdi këtu Alberto Presezi dhe Miljad Lopa. Miljad është nga Kavaj, është shqiptar. I kam denancuar në media kushe disa herë për lidhjet e tyre iraniane, pasdaranin. Me fotografi, me shkrim, me dokumenta. Qa ndodhë, shifosh, si qa ndodhë? Këta, njërë pa të thënë këta të skapit e dinti që, ne se dim se të kujtë janë përnarë, për ne se merim me, se kujtë është, kush është përnarë i senatorit të rrëndë, për ne se sebi marë, se merim. Po i gjithë. Prit. I gjithë. Se konstruar. Prit, i kanë pyet dhe këta. I kanë pyet dhe këta, edhe Miljadin, edhe Alberton. Prit. Dhe këta kanë dhënë shpjegime, s'kemi lidhje me këtë, kanë gënjur çdo gjë. 5 ditë përpara Belin Kliçi ju ka dorëzuar SPAK-ut të gjithë korrespondencën e Albertos me Zoton, me Mërtirin. Unë kam denancuar takimet e tij me Jon Velin këtu dhe tregonte se ata kanë bërë dëshmi të rreme, jo vetëm në Tiranë, por dhe në Itali. Tregonte se kanë bërë dëshmi të rreme. Çfarë ndodhi? Unë denoncova se e mora vesh, pothuajse online me ardhmën e tyre, që po shkonin te kjo agjencia e administrimit të pronave të konfiskuara. Erdhën të ndërruar zotëri me 100 milion euro për të vazhduar punën me djegësin e Tiranës, të sigurta me origjinë të paqartë, por një përqindje shumë të madhe para e Pozdaranit, para e Iranit. Kanë bërë disa vizita, janë të dokumentuara, dhe skapi, rinë shef, shkoj... Pra gjithi i kapur, se kjo që pyetja. I gjithi s'mund them, jo, nuk mund them asnjërë, nuk mund them asnjërë. Por, urdo,